rubrika ka zgjedhë këtë javë është rezervuar për Shkumbin Ismailin. Se cilat ishin zgjedhjet e tij në pyetjet tona, e kuptojmë bashkë tani. Përshëndetje të gjithëve, unë jam Shkumbin Ismaili, i ftuar këtë javë në rubrikën ka zgjedhë në emisionin Mirash. Të thoja Elvana Gjata. Po, me sa kam dëgjuar, thënë këngët, është edhe live një këngëtare cila mund të këndoj dhe të performoj. Mirë po edhe tuna, sa i përket live-it, besoj që është top. Unikatil është ma atraktiv kohën e fundit, edhe pse dhe Gjeti ka sjellur shumë hite në stilin e tij, stilin e tyre. Ronela Hayati më shumë aktive me sa e dim në skenë, pip një këngëtare e re e cila këndon bukur. Më si kreshë. Kida. Alban Skënderi. Dy këngëtare cilat janë gjatë kohën e stratë, mirë po Poni. Respekt për të di, Sabri Fizullau. Pak e vështirë, mund të them tani këtë rast të dhja. Këngëtare të reja atraktive, në skenë, Tajna. Nuk jam shumë i... Nuk kam shumë një urim bi të stil muzike dhe nuk mund veqoj. Leonora Jakupi. Njëhem personalisht, kemi performu në koncerte në Amerikë bashkë dhe në këtë rast më toja Leonora. Dy këngëtare do të thoja në këtë rast Teuta Selim. Noisy. Nuk e di. Këto ishin zgjedhjet e mia dhe erën tjetër votojmë për ata cilat nuk i zgjodhëm sot.
Ishin gjitha këto materiale që ekipi ynë ka përgatitur për juve sonte. Tani më gjitha materialet mund të gjeni në kanalin tonë zyrtar në YouTube, Lajmi Net. Një falënderim i posaçëm shkon edhe për bashkëpunëtorët. Selman, Kalcin, Norikon dhe dyqanin Woven Store në Prishtinë. Ne do të jam takim javën e ardhshme në të njëjtën kohë dhe të njëjtën ditë. E deri atar, mirëmbëjtje.